Ju përshëndes të gjithë, jemi takuar si çdo ditë në Money Report, unë jam Genta Dobra, së bashku do të jemi edhe në minutat në vijim për të njohur dhe më zhvillimet më të rëndësishme të ditës deri më tani, fillimisht shohim shkurt lajmet për te ekonomisë. Asnjë ndryshim rezultati apo mandatesh të zgjedhjeve të 11 majit nuk do të ketë në Tiranë, ndërsa rinumërimi votave për këtë qark përfundoi sot. Ka rreth 600 vota shtesë që do të hiqen Partisë Demokratike, duke rrëzuar kështu alibit e saj se në këtë proces ishin vjedhur vota. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdon me certifikimin e rezultateve të zgjedhjeve, duke miratuar ndarjen e mandateve edhe për 4 qarqe të tjera. Ish prokurori Arjan Ndoja, që fitoi një mandat deputeti me Partinë Demokratike në zgjedhjet e 11 maj, dëshmoi sot në gjykatën e posaçme në procesin për atentatin ndaj tij në vitin 2019. Ndoja tha se Rumin e Shiakut, që e kishte në makinë gjatë atentatit, e ka njohur në vitin 2005 kur ishte avokat, por pas vitit 2019 nuk ka pasur asnjë kontakt me të. Arjan Ndoja tha në gjykatë se nuk e ka njohur makinën e atentatorëve. Presidenti Amerikan Donald Trump ka shtuar presionin mbi kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu që t'jap fund luftës në Gaza në 2 javët në vijim. Mediat izraelite thonë se në këmbim ai do të përfitojë përfundimin e gjyqit ndaj tij. Në planin amerikan parashikohet që Gaza të jetë nën kontrollin e 4 shteteve arabe, ndërsa liderët e Hamas do të largohen nga vendi. Do të shojmë tani me gjërësi zhvillimet nga ekonomia. Shteti do tjetë aksionar në resortin luksos që do të ndërtohet në ishullin e Sazanit nga dhëndri presidentit Amerikan Donald Trump, Jared Kushner. Shoqëria është regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit dhe përfaqësohet nga korporata e investimeve shqiptare. Projekti i resortit luksos parashikohet të arrijë në $1.4 miliard dhe synon tërheqjen e turistëve elitar në ishullin e Sazanit. Shteti shqiptar do të jetë aksionar në projektin për ndërtimin e resortit luksoz në ishullin e Sazanit nga Jared Kushner. Shoqëria që do të përfaqësojë Shqipërinë është regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit me emrin Albanian State Development and Real Estate dhe ka si përfaqësues korporatën e investimeve shqiptare. Kapitali fillestar i kompanisë është 50 milion lek të zotëruara 100% nga korporata e investimeve shqiptare, ndërsa administratori i kësaj kompanie do të jetë Juliana Dili, i cili aktualisht është drejtues në korporat. Sipas dokumentave, kompania do të duhet që të sigurojë menaxhimin dhe zhvillimin e pronave shtetërore, me synim rritjen e vlerës së tyre dhe për t'i përdorur në mënyrë efikase. Një nga detyrat kryesore do të jetë pjesëmarrja në projekte strategjike, siç është resorti turistik i ishulli i Sazanit, por edhe në çdo projekt tjetër, i cili do t'i besohet nga autoritetet shtetërore. Vetëm pak ditë më parë, dhëndri i presidentit Trump, Jared Kushner dhe Ivanka Trump vizituan Vlorën. Kompania Jared Kushner ka fituar titullin investitor strategjik për të zhvilluar një resort luksoz në ishullin e Sazanit. Projekti me një vlerë të parashikuar investimi prej 1.4 miliard eurosh synon ndërtimin e një marine turistike, rezidenca elitare, zonë gastronomike dhe akomodimi në një sipërfaqe prej 45 hektarësh ose në 8% të ishullit. Projektet do të financohen nga kompania e investimeve të Kushner, Affinity Partners, e cila mbështetet me fonde nga qeveria e Arabisë Saudite. Plazhet shqiptare janë rekomanduar si ndër 10 destinacionet më të mira europiane për këtë verë nga media britanike Telegraph. Sipas saj, turistët mund të aksesojnë Bregdetin shqiptar lehtësisht, si dhe mund të gjejnë struktura akomoduese me çmime mjaft të favorshme.
Bregdeti shqiptar është renditur si një ndër 10 destinacionet më të mira për të pushuar gjatë kësaj vere. Media britanike i sugjeron udhëtarëve që të shmangin vendet e populluara me turist dhe të drejtohen drejt destinacioneve mahnitëse dhe ende të panjohura bregdetare siç është Ksamili në Shqipëri. Ishujt e Ksamilit janë një parajse e zbukuruar me rër të bardhë që kryesisht i ka shpëtuar vëmendjes së plazhistëve ndërkombëtar, thuhet në shkrim. Shumica e vizitorëve zgjedhin që të qëndrojnë në fshatin e afërt të Ksamilit dhe të shfrytëzojnë njëkohësisht edhe rastin për të vizituar Butrintin, një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, park kombëtar dhe qytet i lashtë me rënoja që datojnë që nga shekulli 7 para Krishtit. Sipas Telegraf, akomodimi në Shqipëri vlerësohet i përballueshëm dhe mund të gjendet me rreth 45 pound nata. Riviera shqiptare krahasohet për nga bukuria me atë të shteteve të njohura për turizmin si Greqia, Kroacia apo Franca. Telegrafu rekomandon turistëve që të zgjedhin për pushime plazhin e Dërmiut, shpesh i përmendur si më i miri i vendit. Guralecët e bardhë dhe rrezatues përshkohen nga deti Jon Bruz, ku mund të gjenden ushqime deti të freskëta dhe sallata plot shije. Dërmiu madje reklamohet si destinacioni i pushimeve i zgjedhur për kryeministra shqiptar apo figura të njohura të vendit, ndërsa për një plazh më pak të zhvilluar dhe për të shijuar bukurinë më të egër shqiptare, sugjerohet që të shkohet pak më në jug drejt plazhit të Gjipes. Vëmendje në shkrimi është kushtuar edhe liçenit të Shkodrës, më i madhi i Evropës Jugore, i cili ka një rezervat natyror të mbrojtur, rrethohet nga male karstike të cilat ngrihen mbi ligatina të gjera, manastire dhe xhami historike. Për një pushim sa më relaksues, sipas The Telegraph, mund të kombinohen aktivitete të njohura si kajaku, degustacioni i verës apo vëzhgimi i zogjve në liçen. Pasuritë natyrore të Gramshit kanë zgjuar interesin e të huajve. Turistë nga vende të ndryshme i vizitojnë në grupe të organizuara për të zbuluar bukuritë e zonës. Ujvara e Sotierës, kanjonet e Holtës, liçeni i Zambakëve janë disa dhe nga atraksionet kryesore të kësaj zone. Fshatrat e Gramshit kanë zgjuar interesin e të huajve. Në grupe të organizuara, turistë nga Europa, Kina, Vietnami, por dhe nga Australia e largët kanë zbuluar bukuritë e zonës. Ujvara e Sotierës, kanjonet e Holtës, liçeni i Zambakëve janë ndër pikat më të vizituara. Duke qenë Gramshi një territor malor, turizmi aventurës është një nga prioritetet që ne kemi dhe një nga arsyet për cilën vizitorët na vinë. Huajt që vinë të vizitojnë Gramshin dhe gjithë territorin e saj, ka nisur të mos shpenzojnë vetëm një ditë tashmë për ta vizituar tamam Gramshin, nuk është e mjaftueshme një ditë. Duhen të paktën 3 ditë. Për të mirëpritur vizitorët vendas dhe të huaj, bashkia ka organizuar një sër aktivitetesh. Në fushat e Livandos do kemi aktivitete kulturore, pikturë, muzikë, valle dhe shumë surprizat të tjera. 10, 11 dhe 12 korrik. Në sheshin para bashkisë kemi kineman e hapur dhe pastaj festën e qytetit që do bëhet 3 ditore në fund të gushtit. Rreth 120.000 turistë sipas bashkisë vizituan Gramshin vitin e shkuar. Një nga objektet më të rëndësishme fetare në Gjirokastër, manastiri Spiles, po i nënshtrohet restaurimit. Ndërhyrjet po kryhen duke ruajtur autenticitetin e këtij monumenti kulture të kategorisë të parë. Manastiri Spiles, një nga kultet fetare më të rëndësishme në qarkun e Gjirokastrës, po i nënshtrohet restaurimit. Punimet po kryhen duke ruajtur arkitekturën e kohës kur është ndërtuar ky manastir. Punimet do vazhdojnë normalisht, njësur duke respektuar të gjitha kartat e restaurimit apo dhe konventat e kombëtare e ligjet e vendit. Duke ruajtur teknikat e vjetra të restaurimit dhe duke përdorur të gjitha materialet e njëjta me materialet të cilat ky objekt ka patur në fazën e të ndërtimit. Ka përfunduar restaurimi i çatisë ose kupolës të Nakteksit, ndërkohë po vazhdon me çatinë e tamburit dhe gjithashtu me fulatimin e muratutës. Restaurimi pritet të shtojë numrin e vizitorëve. Nisur nga rëndësia historike që ka si objekt, ka gjithmonë vëmendjen e vizitorëve. Kjo ndërhyrje do ta bëjë këtë manastir më të vizituar dhe më objekt pa të dhe një gjatësi në kohën e tij.
Manastiri Spiles është një monument kulture i kategorisë së parë, ndërtuar në vitin 1634. Ndodhet në një prej zonave më të bukura të Gjirokastrës, atë të Lunxhërisë, dhe pranë qytetit antik të Antigones. Siguria në det dhe zhurmat tej normave në lokalet përgjatë Bregdetit mbeten edhe disa nga sfidat kryesore për sezonin veror të këtij viti. Ministra e Turizmit Mirela Kumbaro ka vijuar inspektimet në plazhet e Bregdetit Jon, kundër të tjera kërkoi bashkëpunimin e policisë së shtetit për të lehtësuar trafikun në qarkullimin e automjeteve gjatë periudhës së pikut të sezonit turistik. Ndërkohë janë të vendosura të gjitha bovat të cilat janë shumë të rëndësishme për parametrat e sigurisë, sidomos në Bregdetin Jon ku thellësia është e tillë që praktikisht edhe kufiri deri ku lejohet për të notuar është më i afërt dhe angazhimi i policisë shtetit dhe mos i policisë kufitare është shumë i rëndësishëm për të garantuar sigurinë e jetës për ata të cilët përdorin aktivitete turistike detare me jetski dhe me skafe. Janë të gjitha në distancë për tej bovave, praktikisht nuk kemi pasur problematika, ajo që duhet parë sidomos në pjesën tjetër të Bregdetit që është edhe më i shtrirë, siç është Boshi, siç është Qeparoi, por edhe Dërmiu dhe Drimave, që të mos afrohen për të marrë pushues për shëtitje në kudo në Bregdet, sepse ajo ne kemi një histori tragjike të para disa viteve që praktikisht nuk duhet të përsëritet më kurrë. Edhe këtu midis shoh që janë ruajtur distanca, tani me që po flasim për distancat. Dua ta theksoj sërish edhe shumë e rëndësishme edhe për AKB-n edhe për bashkim. Praktikisht sipas rregullores, në një plazh të tillë të kufizuar, distanca midis buzës së detit dhe rreshtit të parë të çadrave dhe kur kemi të bëjmë me plazhe të menaxhuara nga subjekte privat, duhet jetë 2.5 deri 3. Dhe në atë pjesë është absolutisht e drejtë publike dhe që të vendosin secili mund të pushojë të vendosi veçirin e vet, tarrikin e vet. Distanca është ruajtur, ministre, kështu që distanca është ruajtur. Ajo që unë dua të theksoj është të tërheq vëmendjen e administratorëve të këtyre plazheve. Nuk kanë asnjë të drejtë ti ndalojnë pushuesit të ulen. Është një zakon i vjetër, her pas here na vijnë të tilla ankesa, gjithmonë në pak. Ndihni Mani Report, do të çojmë së bashku të tjera zhvillime. Banka e Shqipërisë ka shtuar ndërhyrjen duke blerë më shumë valutë në treg për të mbajtur të stabilizuar kursin e këmbimit, i cili prej kohësh tashmë po dominohet nga monedha vendase e leku. Sipas të dhënave në 3 muajt e parë të këtij viti janë tërhequr më shumë se 33 milion euro, por pavarësisht kësaj, monedha europiane vijon të qëndrojë në nivelet më të ulta, pra 98 lekëve. Banka e Shqipërisë ka blerë 33.20 milion euro në treg. Sipas të dhënave zyrtare, kjo tërheqje e valutës është bërë për periudhën janar-mars 2025, për efekt të rezervës valutore, por edhe për të mbajtur stabil kursin e këmbimit. Banka Qendrore ka zhvilluar 3 ankande për blerjen e valutës në bankat e nivelit të dytë gjatë 3 mujorit të parë të këtij viti, me një mesatare prej 11.07 milion eurosh në muaj, kundrejt mesatares prej 14.20 milion euro gjatë vitit të kaluar.
por pavarësisht ndërhyrjes. Leku vijon që të mbizotërojë kundrejt valutave të huaja. Në kursin e këmbimit valutor, 1 euro po këmbehet aktualisht në kufit e 98 lekëve, duke rezultuar më e dobët nëse e krahasojmë me një vit më parë. Shuma e blerë ka qenë pak më e lartë në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ku Banka e Shqipërisë tërhoqi nga tregu 32.60 milion euro. Për të mbajtur stabil kursin e këmbimit, por edhe për efekt të rezervës valutore, Banka e Shqipërisë synon që gjatë këtij viti të blejë në total nga banka tregtare 270 deri në 350 milion euro, ose rreth 20 milion euro më tepër se në vitin 2024, ndërkohë që tërheqja më e madhe e eurove është parashikuar që të realizohet në 3 mujorin e 2 dhe të 3 të vitit, duke qenë se flukset e euros janë më të larta si rezultati të ardhurave nga turistët, por edhe prej remitancave që sjellin emigrantët. Sipas Bankës së Shqipërisë, euro e dobët përballë lekut lidhet me fluksin e vizitorëve të huaj gjatë këtij viti, në një kohë që vetëm në 5 muajt e parë janë regjistruar 3.42 milion vizitor, rritja e investimeve të huaja, por njëkohësisht edhe e remitancave, duke sjellë më shumë qarkullim të eurove në treg. Sfidat e reja nga tensionet gjeopolitike, kufizimet nga tarifat tregtare, por dhe ecuria ekonomike janë diskutuar në mbledhjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore të mbajtur në Itali, ku Shqipëria u përfaqësua nga Ministri i Financave Petrit Malaj dhe Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko. Ata prezantuan zhvillimet më të fundit ekonomike në vend, ndërsa u theksua rëndësia e ruajtjes së stabilitetit ekonomik dhe financiar të vendit si kusht për rritje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Të dy organizmet ndërkombëtare si Banka Botërore, ashtu dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar mbeten partner kyç në përparimin e agjendës së reformave për Shqipëri. Ndërsa data 9 korrik po afron, Brukselit i ka mbetur edhe pak ditë për të arritur një marrëveshje që mund të shmangte tarifat e reja 50% të presidentit Amerikan Donald Trump. Gjermania ngulmon për të gjetur një zgjidhje sa më parë, por Franca nga ana tjetër thotë se Brukseli nuk duhet të tregojë dobësi dhe s'ka pse arrin dakordsinë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me çdo çmim. Vendet e Bashkimit Evropian kanë hasur në mosmarrëveshje lidhur me strategjinë negociuese për tarifat tregtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa Gjermania po kërkon me ngulm të arrijë një marrëveshje me çdo kusht, Franca thotë se bloku nuk duhet shfaq dobësi. Kancelari gjerman Friedrich Merz tha se Komisioni Evropian duhet përshpejtojë negociatat dhe se 2 javët e mbetura duhet përdoren për gjetur një dakordsi me presidentin Trump. Ai vuri në duke rreziqet për sektorët kyç si ai i automjeteve, kimikateve dhe farmaceutikës, nëse tarifat e reja nisin zbatimin nga 9 korriku siç është parashikuar. Ndërkohë, sipas presidentit francez Emmanuel Macron, gatishmëria e Unionit nuk duhet ngatrohet me dobësi. Sipas tij duhet gjetur një zgjidhje që mbështet stabilitetin e tregtisë globale dhe u sjell dobi bizneseve europiane, por kjo nuk duhet bërë me çdo çmim. Trump ka vendosur aktualisht tarifa prej 50% për çelikun dhe aluminin ndaj Bashkimit Evropian, tarifa 25% për makinat si dhe një tarif bazë prej 10% për të gjitha importet e Bashkimit Evropian. Por ka mbetur pak ditë nga 9 korriku afati që presidenti amerikan ka përcaktuar për zbatimin e tarifave të reja në mas 50% për të gjitha importet nga Bashkimi Evropian. Të njëjtën presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen njoftoi shteteve anëtare se kishte marrë një kundër propozim nga Amerika ndaj ofertës së Brukselit, por nuk zbuloi asnjë detaj më shumë. Për disa muaj Brukseli i ka ofruar Trump një marrëveshje me zero tarifa për gjitha produktet industriale, si dhe produktet e tjera strategjike si gazi dhe soja. Por diplomatë të lartë Bashkimit Evropian e shohin me skepticizëm arritjen e një marrëveshje të tillë midis palëve. Sipas tyre, edhe nëse arrihet një e tillë deri më 9 korrik, nuk do të jetë gjithëpërfshirëse edhe për shkak të kohës shumë të kufizuar. Kemi ardhur në fund të Money Report edhe për sot. Të tjera zhvillime i ndiqni edhe në faqen tonë zyrtare abcnews.al, po ashtu informonin Korale në Valet Radios në frekuencën 105 FM. Ne bashkë do ndajemi këtu, pas pak do t'jeni me kolegen Jeta Kase.